Bashkimi Demokratik për Integrim ka reaguar ndaj akuzave të PDSH-s ku në shënjestër ishte ministri i Pushtetit lokal Tahir Hani. Shqiptarët presin sot për të dëgjuar ofertën dhe zgjidhjet që jep kjo parti dhe ogënjeshtrat e sëmura që nuk kërkojnë vetë ecjen e vëmendjes nga marrëveshjet e errta për mbrojtjen e bizneseve të mendullthaçit. PDSH detyrohet u thot shqiptarëve nëse dhe kjo fushat sulmesh e akuzash ndaj BDI-s është pjesë e marrëveshjes për Interprometin, sikurse është kandidimi për president dhe votimi në KSZ kundër deputetit të Mërgatës shqiptare. Më shumë se çdo sulm i pambështetur në fakte dhe çdo shpifje që roditur këto gënjeshtra të partisë së mendullthaçit i përgënjeshtrojnë suksese dhe projektet tona në 3 vitet e fundit dhe në të gjithë periudhat e qeverisjes sonë. Në vend se të humbim kohën për hartimin e konferencave për shtyp, të cilët askush nuk i beson, por shir dha ata vet, krerët e PDSH-s mund të nisin që tani të shkruajnë kujtimet prej politikanit të dështuar.